Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga gjëndra tiroide urgjent, duhet të hiqni dorë nga këto ushqime. Luhatjet emocionale, lodhja dhe irritimi shpesh tregojnë një problem me gjëndrën tiroide, e cila rregullon mënyrën e çlirimit të hormoneve dhe gjithashtu rregullon metabolizmin. Një nga problemet më të shpeshta të cilat hasen me këtë gjendër është hipotiroidizmi. Ky problem ka të bëjë pikërisht me funksionin e mangët të tiroidës dhe gjithashtu manifestohet me lodhje ekstreme, depresion, harresë dhe gjithashtu shtim në peshë. Ndonjëherë hipotiroidizmi, e cila prek zakonisht më shumë gratë në moshë të mesme, rrit edhe rrezikun e sëmundjeve të zemrës, diabetit dhe disa llojeve të sëmundjeve të këqija. Ekspertët rekomandojnë trajtimin e këtij problemi edhe nëpërmjet ndryshimeve në regjimin tuaj ushqimor. Teprimi me brokoli dhe lakrat e vogla. Brokoli, spinaqi, lule lakra dhe lakrat e vogla janë sigurisht të shkëlqyera për organizmin, por në qoftë se ju e teproni me to, atëherë problemet tuaja me hipotiroidizmin do të përkeqësohen. Këto perime përmbajnë disa substanca të cilat janë tepër aktive nëse këto ushqime do të hahen të gjalla. Në qoftë se ju i gatuani ato, atëherë këto substanca janë pjesërisht aktive dhe sigurisht më pak të dëmshme. Ëmbëlsirat, akulloria, keku dhe biskotat e të tjerë janë padyshim të shijshme, por ato janë plot me sheqer, prandaj kur vjen puna tek sheqeri, ai nxit inflamacionin, e cila përbën edhe piknisjen e sëmundjeve tuaja kronike. Në qoftë se inflamacioni është i pranishëm në trup, ai e dobëson sistemin tuaj imunitar dhe njëkohësisht e pengon atë që të luftojë sëmundjet e tiroides. Peshku ton. Peshqit grabiqar, siç janë për shembull peshku ton, skumbria apo peshku shpat, përmbajnë më shumë mërkur në organizmin e tyre dhe përpasoj, ekspertët rekomandojnë ngrënien e 2 deri në 3 racioneve të këtyre peshqve në javë, por jo më tepër. Jodi i tepërt. Jodi i tepërt sigurisht e dëmton tiroiden dhe ju bën juve që të jeni më të plogësht. Edhe në rastin e jodit, ruajtja e ekuilibrave është e domosdoshme. Jodi gjendet tek peshqit, kripa dhe sigurisht suplementët. Sipas studimeve, nivelet e jodit duhen mbajtur diku tek 100 deri në 200 mikrogram për litër. Proshutat dhe salciçet. Mishat e përpunuar, siç janë për shembull proshutat apo salciçet, përmbajnë substanca artificiale të cilat përkeqësojnë problemet me tiroiden. Suplementët e kalciumit dhe gjithashtu të hekurit, si në formën e suplementeve specifik apo edhe multivitaminave, kalciumi dhe hekuri ndërveprojnë negativisht me medikamentet që ju merrni për tiroiden problematike dhe këto medikamente duhen marrë në mënyrë strikte në të njëjtën kohë, të paktën 1 orë përpara ushqimit dhe kurrë bashkë me mineralet e përmendura. Buka, dritrat dhe gjithashtu makaronat. Njerëzit të cilët nuk e tolerojnë glutenin, e cila gjendet tek buka dhe makaronat dhe dritrat, të vuajnë edhe nga një sëmundje autoimunitare e caktuar. Për këtë arsye, kjo sëmundje e rrallë e detyron sistemin tuaj imunitar që të sulmojë tiroiden. Të skuqurat. Patatet e skuqura, mishi i pulës dhe gjithashtu produktet të tjera të skuqura në vaj dhe në temperaturë të lartë do të nxisin inflamacionin, i cili prek gjëndrën tuaj tiroide. Kura me hithra, e cila e ndihmon gjëndrën tuaj tiroide. Janë 2 lloje problemesh të cilat lidhen me tiroiden: hipertiroidizmi dhe hipotiroidizmi.
Një gjë e tillë e ngadalëson procesin e organizmit. Nëse ju po vëreni se po shtoni në peshë apo jeni në kthetrat e depresionit, atëherë ne ju këshillojmë që ju të kontrolloni gjendrën tuaj tiroide. Këto probleme munden gjithashtu që të jenë shenja të një tiroide të lodhur e cila nuk prodhon mjaftueshëm hormone. Shenja të tjera të hipotiroidizmit janë rënja e flokëve, konstipacioni, përtharja e lëkurës, ciklet e çrregullta tek femrat, rrahje të ngadalta të zemrës dhe gjithashtu një përgjumje e përgjithshme. Prandaj përbërësit që juve do t'ju duhen janë 2 lugë çaj me gjethe hitre të thata ose të freskëta, një filxhan çaj me ujë të nxehtë dhe mjalt. Mënyra e përgatitjes: shtoni 2 lugë gjethe të hitrës në një filxhan çaj me ujë të nxehtë, lëreni për 5 deri në 10 minuta. Pasi ajo të jetë ftohur mjaftueshëm, kullojeni dhe shtoni aty pak mjalt për ta ëmbëlsuar. Pijeni 2 deri në 3 herë në ditë për 15 ditë minimalisht. Vetitë e hitrës: hitra është e njohur për vetitë e saj dhe kjo bimë është një burim shumë i pasur ushqyesish si vitamina A, vitamina B6, kalcium, hekur dhe jod. Prezenca e jodit te hitra ndihmon për të plotësuar mungesën e jodit në organizëm, e cila mundet që të përbëjë shkak për hipotiroidizmin. Gjithsesi, duhet të keni parasysh që ta shtoni në ushqimin tuaj disa produkte të tilla, si për shembull vezë, mish, peshk, ushqime si banane, portokalle, domate, fruta pylli, oriz, fara chia apo faralini, qumësht, djath, kos, ujë dhe pije pa kafeinë. Mirë, po çfarë duhet të evitoni? Evitoni ushqime si për shembull produktet e sojës dhe produkte me gluten si buka, makarona, bira, perime si brokoli, spinaçi, lakra, kafeinë dhe alkool, fruta si pjeshkë, dardha dhe lule shtrydhe. Gjithashtu, për problemin e hipotiroidizmit ju mundet që të përdorni dhe lëngun e xhenxhefilit. Përbërësit janë gjysmë filxhani çaj me copa të qëruara xhenxhefili, një kastravec, një lugë me gjethe mente të coptuara, 1 litër me ujë, 1 lugë çaj me krip të jodizuar. Përgatitja: zieni ujë në një tenxhere dhe pasi të ketë marrë val, hiqeni tenxheren nga zjarri. Në një tas qelqeju duhet që të vendosni xhenxhefilin, menten dhe kripën e jodizuar dhe copat e kastravecit. Mbusheni me ujin e zjerë dhe më pas mbylleni atë me kapak. Lëreni përbërësit të ndërthuren mirë me njëri tjetrin për një ditë të tërë në temperaturën e ambientit. Të nesërmen filtrojeni lëngun. Lëngu me xhenxhefil ju mundet që ta pini gjatë gjithë ditës. Nëse ky lëng juve do t'ju duket shumë i fortë, mund ta zbusni intensitetin e tij duke shtuar më shumë ujë. Këtë kur ju mund ta bëni 1 deri në 2 herë në javë për një muaj. Xhenxhefili është i pasur me magnez, kalium dhe zink dhe ai njihet si një ushqim me aftësi të pasura kundër inflamacionit. Njerëzit të cilët vuajnë nga tiroidja e ëndër duhet të përdorin xhenxhefilin pasi është i dobishëm për eliminimin e lëngjeve të akumuluara në trup. Mirë, po duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçe të përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse gjendja juaj është kronike dhe vazhdon në një kohë të zgjatur, e mira është që të paraqiteni tek mjeku për të marrë trajtimin e duhur. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!